Mirëmëngjesi, mirë se erdhët, ju përshëndes, është një ditë e re sot, do të jemi së bashku deri në orën 11 me recetat që ka menduar Albana dhe me tematikat të ftuarit që kemi zgjedhur të kemi të pranishëm në studion ton. Do të kemi 3 nëna të reja, në fakt janë dhe 3 studentët të sapo diplomuara, të cilat do të ndajnë me ne një emocion të veçantë, një emocion të dyfisht për to që ka emocionuar jo vetëm të pranishmit, familjet, por edhe ne të gjithë. Ato kanë zgjedhur që në ditën e diplomimit të vinë bashkë me të vegjlit e tyre, sepse i tillë ka qenë rrugëtimi i 3 nënave të cilat krah për krah me të vegjlit e tyre kanë marrë diplomën e tyre të parë e padyshim kjo ka qenë një sukses, një trofe, jo vetëm për sakrificat, për mundin, për durimin, për përkushtimin dhe për gjithçka që ka shoqëruar periudhën e studimeve të tyre, por edhe këtë ditë të diplomimit që është ëndra e gjithkujt në fakt për të kaluar në një tjetër epok të jetës së tyre. Se si ka qenë në gjithë ky rrugëtim dhe si ka qenë ajo ditë e bukur e 3 studenteve tona nëna, ne do t'i rrëfejmë dhe do të marrim emocionet e tyre në këtë studio. Më pas do të kemi një moment të veçantë me Stella Nikollën në rubrikën tonë Bëj e vet, duke sjell një mask apo një surprizë që ajo ka vendosur të sjell për zonjat tona që na ndjekin. Këto të gjitha do t'i diskutojmë pas gatimit, sepse tani është momenti që të pyesim Albanën se çfarë ka menduar të përgatisë sot në kuzhinën e saj. Besoj se duhet të jetë gati me produktet apo jo, Albana? Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi, erdha. Çfarë na gatuan sot? Shumë thjesht, një tavë me presh, koha është, stina është, dhe normalisht organizmi kërkon të ketë dhe të konsumoj perimet e stinës. Një tavë me presh, me qep, oriz, kur themin e tanat mira. Tanat mira, çfarë është tanat mira? Ajo çfarë na bën edhe mirë trupit dhe jo shijes tonë. Absolutisht. Se për shije është tjetër gjë, pastaj flasim. Po patjetër, shija është reciproke, shija është personale, shija është e përgjithshme, gjithashtu themi ky gatim ju shijon të gjithëve. Mund të ketë gatime që ju shijojnë. Shija, a është ajo që mbetet. A është pema e oreksit? Shija? Po. Prandaj do unë zgjedh gjithmonë që të kem një vaj dhe një vaj të duhur, gjë që unë këtu kam shtuar vajin e ullirit, edhe pakuz ujë, vajin e ullirit shumë mirë, pasën andronikit. Lum kush i shijon ushqimet e mira, lum kush zgjedh produkte cilësore për të gatuar shishëm edhe shëndetshëm. I tillë është pema. Patjetër. Me një fjalë të thjeshtë, simbolike, nga pema e ullirit, të ullinjve të jugut. Na sjell një vaj tepër cilësor. Pra, po e kishim të shija, pra, sepse siç themi shija është ajo që mbetet në fund. Shijen unë e kam, vendos presh. E dim shumë mirë që preshi është jo shumë i dashur për konsumatorin faktikisht, jo shumë i dashur, sidomos për fëmijët nuk është fare i dashur. Pse? Sepse i hiqen këto këmishat. Gjë që mua nuk më intereson nëse duhet të përdoret, nëse duhet ta përzijej apo jo, sepse s'kam problem. Por, është një gjë kryesore, që këtu kam orizin dhe orizin, si që kam zier pak sa, normalisht, i kam dhënë edhe një shplarje shumë të mirë, dhe përpara shplarje, dhe mbas shplarjes kam shtuar lëngun e limonit. Më duhet patjetër kur them unë ajo ura lidhse. E themi gjithmonë që ura e Bosforit. Ura lidhse ushqimit, kush është Ola? Ola, ku thua Ola i këtë të gjitha. Pak gatimin me mielin, Ola. Do të shtoj, sepse nuk më duhet një zgjerrje shumë e mirë e preshit. Tek presh, hedh salcën, tek salca, shtoj pakës ujë dhe e përzijej. Ja. Tek sa e përzijej mirë, normalisht që nuk qëndro pa i shtuar kripën. Te kripa më shkon më së miri i piperi. Para se të gjitha këto që unë t'i përzijej, ja. Ngroh furën, fura është e ngrohur në 200 gradë, dhe kur themi të 200 gradë, vë kapakun që të ruajtë në nxehtësinë e preshit këtu. E ke zgjedhur kështu alumini që i shkon. Dikur të vjetrat. Lidhet edhe gatimi me... Kam. Vezët. Shtoj vezët, ku janë 4 kokra vezë. Normalisht nëse i kemi të vogla mund të shtojmë edhe 5, nëse janë të mëdhaja mund të jenë 3. Unë i kam
mesatare. Unë zgjedh gjithmonë atë mesin e artë, sepse ai mesi artë asnjëherë nuk ta lë faqen e zezë. Dhe këtë e zezë, mirë, po ku ka vetëm faqe të bardhë, unë kam zgjedhur këto vezët e bardha, që pasën e ka pra Pandroniki. Jo se nuk mund të merren të kuqe, po janë një zgjedhje rastësishme e paketimeve të Vital. Në ekran shohim paketimin e madh, paketimin e mesëm dhe paketimin e vogël. Të gjitha për familjet tona, mirë është dita të nisë me një vezë të zjerë, me 2 vezë, për këdoj që do energji e do të marri vlerat e duhura që në mëngjes, me marrjen e vezës së zjerë, apo mënyrave të tjera që i gatuajnë vezët. Një ditë mund të sjellim pafundësisht mënyra se si veza mund të vinë në mëngjes. Faktikisht që të bëjmë një ditë vetëm një gatim me vezë, edhe ta kemi. Për mëngjeset, se çdo gatim na ka marrë nga një vezë, nga 2 përzije aty, pispili, lakror, brum, tava, kudo. Tek vezët shtoj vaj, krip, piper. E lë kaq. Kam. Orizin. Shtoj masën e orizit pasi unë e kam kulluar. E largoj direkt. Që të lëmë të bashkëveproj me preshin dhe aromat e tjera. E po ashtu, së bashku, do t'i rendisim të gjitha produkte, sa pa ato të përfundojnë në tenxhere, se kemi shtuar preshin, orizin. Ujë, aq sa mua më duhet që të zihet orizi. Kam vezët, që i lë këtu, sikur se shtoj dhe pakës fare uthull. Unë shtoj balsamike, jo më ta shtoni si të dëshironi ju. E shtoj të tillë për t'i dhënë atë shijen e duhur. Pakës fare. Spec. T'i jap. Ëmbëlsinë e duhur. Pra i trazojmë, të bëhet një masë e një trajtshme. E largoj. Ka që ishte emisioni i nxehjes. E fik. Marr tavën. Do t'i shtrojmë me radhë të një. Dhe shtoj vajin. Tek vaj, shtoj pak ujë. Një përzierje të duhur me lugë. Pra ky... Ja pak shije. Kjo shtesa nuk është për mosngjitje, është dhe për shije. Po të duam akoma dhe më mirë, po pse nuk shtoj pak gjalp, po ishte edhe pak gjalp. Aty ku e bëj tamam shijen. Normalisht. Përzierja e gjalpit me vajin janë 2 gjërat them, janë mrekulli në kuzhinë. Edhe një sekret në kuzhinë, në shije. Në secila. Kjo do të shërbej edhe si pete poshtme. Plus, do të kemi atë shtresën që është dhe ta vendos në fund me rezistencën e poshtme, që të piqet në fillim fare dhe më pas Pastaj të shtojmë atë mbushjen, pra do piqet njërë kjo. Marri një ngjyrë kuqere. Në nxehtësinë e poshtme në fillim fare dhe më pas kaq më duhet. Po përgatisim recetën tonë të parë, i rendisim edhe njëherë produkte çfarë na u duhet juve dhe neve këtu në studio. Në kuzhinë tavë me presh, me vezë dhe me oriz. 1 kilogram presh, cilin e zbutni pasi e keni prerë në copza, kemi dhënë kryesisht pjesën jeshile të preshit. 350 gram qep, me gram, marrim 2 qep i grim, 1 lugë gjelle salcë domate,
20 gram oriz i parazier, 4 vez, një lug uthull rushi, vaj lule dielli, krip, piper i zi, spec djegës dhe majdanoz. Pra, vajin e lule diellit mund ta ndryshoni, mund ta zëndësoni patjetër me përdorim gjithmonë vajin e ullirit, se është më i shëndetshëm. Dhe pa dyshim, këto proceset që po i ndjekim hap pas hapi së bashku për përgatitjen e kësaj tave. Lyhet tava në fund me vaj ulliri, bashkuar me pak ujë dhe krip për shije, shtuar edhe sasia e miellit të mistrit. Hop, shevezët. Iku dhe produktet e tjera, ja. Qep, presh, salcën erzat. Majdanoz po të doni shtoni, shtojmë. si të dëshironi ju, pa tjetër, e kam lënë që mos ta kem në përzierje. Dhe vendosëm mbushjen. Pra nuk i jap forcë që të Po, shkëput pjesën e poshtme. Shkëputet pjesa e miellit. Shumë pak. Shumë pak. Majdanozin, që kemi vendosur në ujë dhe e shfrytëzojmë në 2 momente. Shikoja. Edhe si bim, edhe si Kam fundoret, kam vetëm fundoret. Ashi majdanozi që mua më ka ngelur. A kemi thënë që majdanozin nuk e vendosim në sipërfaqe, sepse nxihet. Pra, si puna e thikës që oksidohet. Dhe normalisht, unë nuk do bie kundër fjalës që them, sepse janë disa teori bazike. Gjë që thikën shtojmë edhe djathin e bardhë. opsional, djathë e bardhë, djathë kaçkavallë, si të dëshironi ju. Si të dëshironi ju. Kështu të thërmuar. Le pak duart. Kështu si që është do vendoset, apo do ketë shtres tjetër sipër? Sepse jemi me përfundimin e recetës tani, me recetën tonë të parë. Do t'i ketë edhe djath tjetër, një djath mozzarella, djath kaçkavall, bice. Që kam e djath, prandaj. Çfarë do lloj djathi ju mund të vendosni? Po. Ja, shumë pak kështu. Sepse më duhet për një recetë tjetër, por sot ja kam kushtuar vëmendjen tavave. Ja dhe një shtres për thithja e të Pak lëngjeve. sa të përzihet bashk E jep ato efektin, se krijohet ajo shtresa. dhe majdanozi mos jetë në sipërfaqe. Kjo është më e rëndësishmja. Që të nxihet, ja. Kaq. E gjitha kjo mbaron, shkon në furrë të parangrur, unë e kam në 200 për sa minuta, për aq minuta sa që syri juaj thot, bam, kaq është. Op e marr direkt në furrë. Që poq. Orizi është i parazierë, që të kemi qartësi në recetë, e vendosim për të pjekur dhe ne presim deri në fund për ta shijuar atë dhe për ta serviruar tek ju. Rikthehemi pas mesazhit promocional të Prostaton për recetën e dytë. Dhe jemi rikthyer për të vazhduar me një tjetër recetë. Ato receta që ju pëlqej shumë. Nga ato të mirat fare. Nga ato që i blejmë, por që kur i bëjmë në shtëpi shijojnë më shumë dhe kanë më pak kosto dhe janë më të shëndetshme. Thuje pra.
Pizza. Nuk e di si nuk qarët. Pizza në kushtet e shtëpisë, se ishim duke bërë humor, sa të madhe o ta bëj pizzën sot kjo, Albana? Kanë dalë disa pinca në shijen e pizzës. Ashtu? Edhe, filloj të shi direkt. Filloj tani me, po me çfarë ta bësh pizzën? Më duhet speci direkt. A, do t'i ka urdisësh, do t'i zbutësh pak shumë pak fare, sepse unë nuk të lëshojnë aromat. Kurse edhe energjin. Pra, çdo gjë nuk është me më pak të pjekja ke fjalën. Pra, specin e kam këtu, e di shumë mirë, është opsionale kërpudha, por i kam se i kam dhe le ti konsumoj. Kam pakës fare vaj të lutem. Tani, ti e pizzerja, ne kërkojmë një pizzë, 4 djathrat, kapricciosa, me perime, vegetariane, zgjidheni. Ata kërkojmë kapricciosa sepse të gjitha këto produktet shkojnë të kapricciosa. Shkojnë, aty të ato ujra jemi. Në të kisha vëndë një 4 djathrat, e kisha mytë fare veten. është një shije që është vërtet shija me fuqishme. Del më bukur kjo, me ngjyra. Por, kapricciosa ka perimet. Ka perimet dhe shije tjetër. Nëse unë nuk do kisha shtuar, normalisht nuk do kisha shtuar prosciuton, do të shkonte në vegan, në vegetariane. Atëherë jap një përzierje shumë të mirë. Një përzierje shumë të mirë. Ato i zgjedhim, ne i zgjedhim si të duam perimet mbushje. Në rëndësishme është të zgjedhim miellin e duhur për na bërë brumin e butë siç duhet për një picë. Pra, ku the miellin e duhur, mua këtu më shto një gotë e një lugë. Mielli Enkas për pica nga Atlas, është edikuar për pica, jo se s'mund të gatuani byreqet apo gatimet e tjera të brumit, por duke patur parasysh atë konsistencë të trajtë që ka ky lloj mielli, ja u bën picën tamam si një profesionist. Sa të duhen këtilla? Pra, shtoj 400 ml qumësht, mielin, nuk e kam qumëshin fare në temperaturën e ambientit, kam një tavë, faktikisht është paksa e madhe, edhe po të shtoj miell më tepër, dhe po të shtoj dhe produkte më tepër, nuk është se më prishin dhe një punë. Po të dua unë, edhe faktikisht, nëse ne kemi një... Mund të shtem edhe ujë, dhe pse jo, Marë, mbush, tek kjo e qumshit, mbush pakës ujë. Absolutisht, picat në kushtet e shtëpisë, kemi mundësi të operojmë ndryshe me brumin, me mbushjet, dhe të kujdesemi aq sa është duhet për pjesën e brumit. Pra, shumë pak vazhdoj. Kam piperin e kuq, piper të zi, gjë që shoh që kripën e kam lënë në det. Jetë po shkoj unë të bëj një zhytje. Të lutem, shko ande nga Joni, sepse është kripa më e mirë. Që kanë të dyja me kripë. Po, urdhëro, direkt shtoje këtu. Tani për brumin se do t'ja bëjmë që duhet të qëndroj, apo ta vazhdojmë më pas? Nuk qëndron, fare nuk qëndron. Po këtë qënë ka më praktike akoma. është më praktike. I jap një përzierje të mirë. Dhe nëse e kam të ushme, kam miell sa të duash këtu. Sepse e di shumë mirë edhe juve. Ujin shtojeni dhe më pas miellin gjithmonë. Themi miell sa të zër, miell. Vezët. Tani sërish do të duhet miell. Derisa, pra mos pretendoni, a keni parë juve që të shtoni gjalp në picë, asnjëherë jo. Te brumi po, kurse në mbushje, asnjëherë nuk shtohet vaj, asnjëherë nuk shtohet gjalp. Po. Përse shtoj? Sepse nëse unë nuk do t'i kaloja në proces termik, normalisht e picierat kanë shumë punë dhe hajde po t'i marrin dhe t'i bëjnë pak sutarizim o hudër shumë punë. Të kesh 50 pica për të bërë. Dhe normalisht janë furat e posaçme për pica. Po le të shtoj pak ose fare gjalp tek brumi, tek brumi. Pra ka diferencë kur them tek brumi dhe jo në kaq.
Një po flasim për një picë në kushtet e shtëpisë, sepse në restorante, në biznese, është një industri e tërë që punon për përgatitjen e picave, sepse dihet që paraprakisht përgatiten produktet, brumi, mbushja, produktet e Gjithka para tjera. përgatitet, nuk ka të çastit. Sepse brumi në qoftë se nuk është i ardhur, ti nuk e se çfarë bën. Të del një picë nga të zakonisht e shikoni disa pica që vërtet, për shembull picat italiane janë të holla fare. Për shembull te greku i ka më të trasha. Qenë këto që janë më të trasha, më të bollshme. Sepse ne duam brum, dhe kur themi brum, Do të jetë brumi trasha apo brum të hollë? Kjo pica që po përgatisim ne si e do brumin? Brum i zakonshëm është. Brum të zakonshëm. Të brum që kam, e shtoj direkt këtu. Pra, është picë në... Po prandaj nuk e lë brumin të viti, se pas ka tjetër metodë përgatitjeje. Të shojmë pak së bashku si e kemi strukturuar recetën e kësaj pice në kushtet e shtëpisë, që mund ta përgatisni duke integruar edhe familjarët e tjerë, kryesisht fëmijët, sepse ata janë që i duan më shumë këto gatime. Pice shpejt në tavë, 2 vezë, 2 gota qumësht, 3 lugë vaj, 1 filxhan plus 2 lugë miell, rreth 160 gram, 1 filxhan edhe pak, 1 filxhan miell për pica, 1 majluge krip. Tani për sipërfaqen, për ta në pjesën e sipërme, do t'i shtojmë djath kaçkavall, suxhuk ose sallami that, speca të kuq edhe speca jeshil, ullinj, kërpudha ose misër. Direkt, pe kaloj në... Pra këtu kemi domate të vogla, kemi proshut, djath edhe ullinj. Shtoj masën. Një kërpudhe vogël që kështë të tepruar. Brumin e përzijem me perimet, me kërpudhat dhe perimet e tjera, specat. Ja, të gjithë të masë e kaloj në tavë. Përse e hodha me bazë në mes, që si e si, unë, mos të më kaloj Se interesante, këtej. Ta përgatisni në shtëpi, pra edhe njerë tek mielli, shtuam ujin dhe vezët, kripën gjithashtu, i trazuam, i zbutëm perimet, specat edhe kërpudhat, dhe në fund i bashkuam bashk. Tani e mbulojmë me proshut, djath, ullinj. Ta bën një shenjë soba, duhet ndezur përsëri. Do dhe pak lakrori që ta heqim dhe të vendosim picën në tavë, në furr. Ja, shtoj masën e domateve qërshi, gjë që unë i kam marrë pak më të mëdhaja, jo të voç klafare, sepse nuk kam dashur që t'i shtoj gjysma. Ti qëroj këto ullinjt? Jo me absolutisht fare. Ja, kështu do ta pjekim. Më kaca sy. Tamam si Po kur e ullirit. Ke berati. Si ke të tilla, ja, si ke berati, ke nga kokomati. S'ma afrohet fare me këtë ngjyrën e ullinjve. Ja. Atëherë, kam shtuar edhe një 2 këtu, që Sot me inteligjencë dhe me mjetet dhe me industrin, ka ardhur koha që si të duash, i do syt jeshile, blu, të zeza, mund t'i ndryshosh ngjyrën e tyre. Me qeresolle, kështu si tem. Në fund Pak fare, djath në sipërfaqe, djath pice. një pishije të kuptoj, Pra duket sikur kjo picë është vetëm me prosciutto, domate, djath edhe ullinj. Por, brenda, tek brumi, kemi vendosur perimet që ndoshta mund t'i fshini ato që fëmijët po, nuk i kur hajnë. fëmijët nuk i duan, dhe kjo është edhe vetë arsye që unë i vendosa të gjitha në Në bashkë. këtë formë. Atëherë, sepse po thati kokur ulliri tjetër, ka një Zgjodhe edhe ato me bërtham. Dëgjoj, pse e zgjodha me bërtham? Ishte njëri u lodh duke e marrë me pirun. Të marrë atë shijen e duhur.
Atëra, e marrë dhe vendos në furrë. Po të doni, ju e vendos, po mos doni, pastaj fillojmë dhe flasim mbi ullirin. Po ja se kemi lakrorin, ajo e ke dëgjuar atë, merr pirunin për të marrë ullirin, po nuk e merrte dot, u los sa u los, pastaj e mori dorë e vendosi te piruni dhe pastaj e konsumoi. Po, shumë i ka bërë, shumë i ka bërë. Janë disa ushqime që konsumohen me dorë, janë të shëndetshme gjithsesi. Ata marrë ta vendosin në furrë, pa marrë vendosin në furrë. Me këto ullim bëjmë salsa, bëjmë makarona, bëjmë gatim me plot. Në pjesën e poshtme, në rezistencën e poshtme, prandaj të zgjedh që tani ta vendos. Sepse tek pjesa e sipërme, jo vetëm që është lakrori, por ne zgjedhim që të filloj pjekja nga poshtë. Ja, të dyja tavat janë, më duket se na u fik furra. Shif edhe një. U fik furra, po ja. Fike se çfarë s'ka hequr ajo furrë për këto ditë. Kemi përgatitur shumë tava për hir të së vërtetës, edhe kështu që dhe lodhet ka dhe ajo kohë të veta. Atëherë, si bjen në këtu në rikthehemi pas publicitetit për recetën e tretë. Sistemojmë tryezën dhe bëhemi gati për të gatuar një Jarnane, o të keqe, fura direkt në aksion. Ne zbulojmë pas pak recetën, nuk do zonja të zbuloj, kështu që tregojmë pak më vonë. Bajmë si kërshërie, dale, prit. Jarnana. Mirë se rikëthyet, jemi në pjesën e fundit të hapësirës tonë të gatimit, shohim pak së bashku recetën që do të gatuajmë tani. Kemi përgatitur më herët një tavë me presh me oriz, po ashtu edhe pica në kushtet e shtëpis, ndryshe pak nga çfarë kemi përgatitur më herët. Papare me energjik. Jo, kemi bazin. Bazin do gatuajmë tani. Elëm paparen për më vonë pra? Elëm pak më vonë me energjik, me erza të forta dhe aroma të këndshme që japin gatimeve shije fantastike. Bazina, nga vjen nga kjo recetë? Receta është e të gjithë trevave. Bazin. Është papare, është qamarokja jonë. Bazin me krip, 2 gota ujë, 1 gotë miell misri, 4 lugë gjelle i gjalp të tretur, krip sipas dëshirës dhe do të serviret me lakër arme ose me djath të grirë dhe me pak vaj ulliri sipër. Tani po i bëja një shenjë, po i pyesja që çfarë është bazina? Është recetë e të gjitha zonave e traditës tonë. Ne shohim tani me mënyrën se si e përgatisim. Para ti solla. Urdhëro, ka të hapin tënde. Tak. Pema është kujdesur që të na sjellit të gjitha llojet ushqisë që përdorin më shumë familjet tona. Këtu kemi tranguj, ushi. Kemi edhe këtë përzierjen fantastike, sallatë mikse me karrota, domate, jeshile, spec, lule lakër, tranguj, lakër, krip dhe me të gjithë elementet që duhen për të fermentuar perimet. Në çdo gatim do të shkojë mjaftueshëm një përmirësim i bakterieve të mira të zorës, rritjes së tyre, duke i kthyer ato në probiotik të shëndetshëm. Se themi ne, një nga ushqimet më të shëndetshme janë probiotikët për funksionimin më të mirë. Kishte edhe të tjera, ke panxharin, ke specin djeks. Kush bën gabime pam me specin djeks? Ajvari që është i pari, panxhari i dyti dhe trangujt, të cilat janë si kur i kemi përgatitur, gatuar në shtëpinë tonë. Atëherë, shova pak. Çfarë është kjo bazina, më shpjego pak? Po është kaçamaku. Si tip kaçamaku? Janë varet emërtimet që jep çdo zonë. Unë dashur të bazin sepse është e veriut dhe është e Kosovës më tepër. Bukur. Atëherë, këto qumë është ujë, si të dëshironi ju. Pra unë edhe ujë, sepse faktikisht kjo ka ardhur nga varfëria ekonomike. Qatë bëni nënat, pra fillimisht është gatuar me ujë. Meni kallamoqin, tak, e kalonin në... Ne nuk na mungojnë shumë, se kemi lufrën këtu, kështu që do ta përdorim për bazinën tonë, edhe si tham. Mielin. Pse të shtoj mielin unë? Po jo, nuk do të shtoj mielin. Shtoj pak gjallë. Shtoj mielin unë. Shtoj gjalpin fillim fare. Ja, të mas gjalpi shtoj. Por, që themi gjithmonë, që nuk qëndrojmë pa thënë por, normal që më pëlqen që të shtoj apë dhe vajnë. Dojnë dyrdo, sepse miell është i shkreti, s'ka asgjë tjetër përveç miellit. Do të shtoj kripën. Shto, tha, por duhet të limitoj pak nxehtësinë. Ul nxehtësinë. Të mos kur të shtojmë miellin.
kësfare piper të bluar. Nike, të lutem, djathin, më hap të lutem. Dhe, avash. Dhe shtosh nga fundi që të tretet edhe të mbaja të trajtën kremoze. Pra shija e përmirësuar me djathin, me pak kri perza që mund t'i shtojmë, shtuar pak kri thash sepse kanë dhe turshit. Po aq edhe djathi. Dhe ja, do të trazohet dhe ne do të presim derisa të bëhet një masë e ngurtësuar, lehtësisht e shkëputshme nga tigani. Një masë që nuk ngjit. Po. Duhet trazuar, përzierje të shpejta, trazim të shpejt. Po krizohet, po. Dhe normalisht të pastroj pak edhe sobën këtu që përzierje të shpejta derisa të krijon të rrafët, sikur se bëjmë në kurrent. Derisa presim pak, ndërkohë unë po hap cilën tushi do përdorim. Marrim të me lakër apo mjafton? Edhe kjo me tranguj duhet të shkoj shumë e vendosur të sipër, ose bëjmë 2 servirje, si të duash. Të kaloj pak në sit, më merr një sit, vetëm thjesht një sit dua. Po. Sepse kjo është shija. Ndryshe nuk ka shije. Derisa kjo mas bëhet pak sa, pra pak më të moderuar, shumë pak prap yndyr, që mua të më dali yndyra në sipërfaqe dhe të jetë velute. Ja, të presim se di këto receta kanë pak nevojë për punë mekanike, derisa të dalin edhe të marrim rezultatin që duhet. Pak fara speci, jep atë lezetin e vet, shkon dhe me turshit. Derisa masa të jetë kjo, ja. Kjo. As mos ngjitet, por dhe të jetë e tillë, e fik. Të krijon puskalat e mëdha, frutkat e mëdhaja. Ja, e tillë. Kjo do të thotë që jam gati. Kam unë nxehtësinë dhe prandaj ja, kjo duhet. Është gati për ta konsumuar. Thjesht do t'i shtojmë turshit sipër dhe kemi shkuar shumë larg me këtë recetë. Shumë kohë më parë, që kjo përgatitej dhe pse jo dhe në ditët e sotme sjellim për me një vend tani për turshit. Kësaj për shembull në sipërfaqe mund t'i shtohet edhe në një çik piper apo piper i kuq i djegur apo sërse e afron shijen atë. Jo, në raste të tjera, sot e kemi zgjedhur. S'di këtë hap tani. Të dyja e të dyja ja. Këtë duash ti, çfarë të duash ti? Okej, po hapim këtë që të japim pak ngjyra. Jam unë mamadhia. Kamerat mos bëj zhurmë shumë, po është një nga mënyrat më të thjeshta më të lehta për hapjen e kavanozëve.
një sekund, të marrë një enë. Duhet ta kështë si renën se mora 2 rjeta. Ska gjë. Atere, me që se ke marrë këtë enën, marrim këtë rjetën e madhe. Dhe ja një racion plot me probiotik nga turshit pema. Turshit sipër pakës vajulliri pema dhe ja si e sollëm këtë recet të bazinës. E shofim pak dhe përmbledh tazi me produktet që ju duhen për përgatitje, ndërkohë Albana kuron pak për ngjyrat dhe duke ashtuar karotat, pse aty kishte edhe kastraveca, andaj zgjodha atë më mirë, që ti ketë të gjitha, edhe kastravecën turshi, edhe lakën turshi, Nuk dyshoj fare në zgjedhjen tënde. edhe karotat, Fare nuk dyshoj. pas ka dhe speca, kështu që i ka të gjitha aty, të gjitha në një. 2-3 fije majdanoz, i kam parë. Vesh në rregull, do t'i sjellim, do t'i servirim tani, po dua të di a është pikur pjesa e brumit. Jo më mirë që nga. Nuk ka gëzim më të madh për ne kur recetat përfundojnë dhe pjekjen. Një dini një sy tani, picës, dhe tani po sjell edhe tavën tjetër me presh, vezë djathtë. Ja këtu i kemi, do t'ja u rendis edhe produktet, shohim pak produktet e kësaj pice në kushtet e shtëpisë, më ta gatuani fare lehtë, më lehtë se çdo picier tjetër dhe me një rezultat të kënaqshëm për familjen. Shihni pak me ngjyrat dhe produktet janë këto. Do të përzjeni në një tas 2 vezë, 2 gota qumësht, 3 lugë vaj dhe miell, një filxhan, mund të shtoni 2-3 lugë të tjera ekstra në varësi të asaj trajtës së brumit dhe një maj lugë krip. E keni përgatitur, e keni lënë më njan, ndërsa keni djathë kaçkavall, suxhuk ose salam të fat ose proshut, speca të kuq dhe jeshil, ullin, kërpudha ose dhe misër. Tek brumi që përgatitëm do të shtoni specat e kaurdisura dhe të zbutura bashkë me kërpudhat. E shtroni brumin në tavë, në një letër pjekje, dhe më pas në sipërfaqe do të vendosni proshutën, sallamin, suxhukun që keni zgjedhur, ullint dhe domatet. Kaq një preke të vogël krip piper, pjekim. Iku pjesa e picës, kaq, tak. Do ta presësh më? Shqyr që... Kujtjes e shëndzet, Op, se kam dutruaj gotën, s'ka. Jo me ashtë trimëri, prit. S'ka, ma mosha trimëri. I bashkojmë. Opa. Atere, shiko, që unë ta ke më kollaj, e ke për ke dorezën. Op, kapemi këtu. Ja, ti janë dhe unë këtej të dyja. Di dras? 1, 2, 3. E largojmë këtë, se më duhet drasa. Që dhe letë. Si tha trimëri, tha, cili e ti more burë, unë jam Smail që mali. Trim desha trimëri, unë. Peta ka dalë, brumi picës, ka dalë një brum i holl fin, si që duam. Në këtë rast, mund t'jetë edhe më tepër, si të doni ju, me një thik, me një prerse për pica dhe e servini në këtë formë. A doli shumë e mirë. Mund të jetë, shife, e tillë. Brumi është, do ta kthej këtej. Brumi është tepër i butë, shiko. Japim ato forma dhe i servirim ja këtë drasë. Tjetri! Ju ftojmë tani të gjithëve që kemi këtu në staf të marrin copën e tyre të picës në shtëpi, në kushtet e shtëpisë. E tillë do t'jetë, edhe ju do t'a përgatisni në familjet tuaja, do t'ju dali. A ti bëjmë pak të vogla? Bëjmë të vogla, të marrin të gjithë. Bravo. Ja. Bëjmë për të gjithë, pjesën e mbushjes, më shumë se kaq, ju mund të keni dhe ide të tjera, po kjo e plotëson në ngjyra, në shije, në kombinime, e me radhë. Dëgjoj, edhe me brokoli del shumë mirë, Po. Edhe me brokoli del shumë Mund të eksperimentoni tek mbushjet, thjesht është ideja e procesit, pra të përgatitjes atij brumit dhe me radhë gjithë produktet e tjera. Tani ti na solle këto picën përpara, këto sikur na u sfumuan, po edhe këto kanë rolin e vet. Ja e marr pak talierën me copat e picës që ti i servire dhe i vendos këtu.
Të bëft mirë, është nxehtë, është e shishme? Nuk kam probleme në gjëtësi. Kripa, elementë të gjithë, nuk ke probleme në Në thonë të kemi orek të duar. I ka kaluar limitet e nivelit të temperaturave dhëmbët. Bukur. Kalojmë tek tava tjetër, shohim pak produktet e tavës së parë. Kjo është receta e parë që përgatitëm, ka përfunduar. Këtë s'mund ta presim për momentin, se duhet të ftohet mirë përpara se ne t'i japim atë prerjen. Vazhdo të bëf mirë, vazhdo. U fshehu. Tavë me presh, vezë dhe oriz. Ju duhet presh 1 kilogram, pjesa jeshile kryesisht, e prisni në copa dhe e zbusni një 350 gram ose 2-3 qep, një lugë gjelle salcë domate, 20 gram oriz, 4 vezë, pak uthull, rushi, një lugë, vaj, krip, piper i zi, specë djegës dhe majdanoz. E veçanta është përveç se ka urdisjes mbushja, është fundi i tepsis, moj vazhdo konsumoje. Lirshëm. Goca thot, kaq gram këtu, pak gram atje dhe unë them, mjafton të keni një stomak bosh për të bën gjithë gramaturat që bëjnë kile. Lori, sa më shpesh bosh stomakun, që ta mbushni në mënyrë cilësore. Po, dhe agjërimi është shumë i mirë. Ka njerëz që agjërojnë për shembull një herë në javë, 24 orë vetëm me ujë, dhe kjo bën një restart të trupit të organizmit. Gjithmonë duke u konsultuar me specialistët, duke mos marrë parasysh jo agjëroj Albana, po agjëroj dhe unë kaq ditë. Ka njerëz që agjërojnë dhe 5 ditë, edhe ndjen shumë energji, shumë më mirë se sa qishin. Po. Është shumë e mirë kjo për qelizat, për autofagin, për zorët, për lëkurën, për trupin, për energjinë, për gjithat mirat i ka. Atëherë, ne jemi drejt përfundimit kam përshtypjen të minutazhit. Do t'ju tregojmë pastaj edhe recetën e bazinës, që se kisha dëgjuar si emër, po që meqense më thej që i përket zonave të ndryshme si tip kaçamaku, kombinuar edhe me probiotikët e turshive, na bëjnë shumë mirë, siç tham, që duhet të ushqehemi rreth parë për zorët, për sistemin tretës. Këto ishin recetat e ditës së sotme. Ju do t'i rishihni patjetër, do të jetë të ndara më vete, se cila recet ka ndarjen e vetë në kanalin tonë në YouTube, në Reze Dielli. Të falenderoj, shihemi nesër. Ne shihemi pas pak me të ftuarat tona, ju pres pas fleshit të lajmeve. Mirë se erdhët në këtë pjesë të Reze Dielli, ku do të flasim për një moment shumë të veçantë, të paharueshëm për çdo. Për çdo të ri që mbaron ato sfidat akademike dhe vjen ajo dita e bukur e diplomimit. Për çdo, kjo ditë shënohen një etapë të rëndësishme, fundin e një etape dhe fillimin e një etape të re. Mirë po, për disa studente të sapo diplomuara, kjo ditë ka qenë me një emocion të dyfisht, sepse ato kanë ndarë skenën e diplomimit krah për krah me fëmijët e tyre. Ka qenë një ditë e paharueshme edhe për çdo që ka ndjekur këtë ceremoni diplomimi, ndaj i kemi ftuar në studio për të ndarë së bashku emocionet, jo vetëm të mbylljes së studimeve dhe fillimit të punës më pas, por gjithashtu sfidat për cilat kanë kaluar në krah për krah me fëmijët, me 2 fëmijë. Ne do të prezantohemi tani menjëherë me 3 studentet e diplomuara bashkë me fëmijët. Mirë se erdhët, ju prezantoj menjëherë me Alisa Sinameta. Mirë se erdhe. Faleminderit. Me djalin 8 muajsh apo jo? Ajden. Përshëndetje, Anajt. Si je? Ja, e do stilolapsin që pari vum një lodër, telefonin edhe stilolapsin. Djali zgjodhi stilolapsin. Gjithashtu me Ariola Koçi, e sapo diplomuar, krah për krah me vogëlushin e saj Ikon, që është vetëm sa muajsh? 2 muajsh. 2 muajsh. Mirë se erdhe. Mirë se u gjetëm. Mirë se na gjetët dhe mirë se erdhët bashkë me djalin e dytë, sepse i madhi është... I madhi është 3 vjeç. 3 vjeç, me 2 fëmijë dhe studente dhe e diplomuar, sapo diplomuar. Marinela Cahani Muça, që ka ardhur me vajzën e saj. Mirë se erdhe, Marinela. Mirë se u gjetëm dhe neve. Edhe ti nën e 2 fëmijëve, apo jo? Vajza që është 6 vjeç edhe çunin që kam 4 vjeç. 4 vjeç. E para ju uroj shumë suksese në përmbylljen e kësaj etape të diplomimit, një ditë e bukur, emocionuese, e paharueshme besoj dhe për ju. Do më tregoni pak për ato momentet e bukura, për ato ditë të ceremonisë, që ndryshe nga studentët e tjerë, për ju ka qenë me emocione
të 2 fishtat, 3 fishtat, duke patur në krah edhe fëmijët tuaj. Si ishte ajo ideja, si e zgjodhët vetë, ideja e kujt ishte? Kishte edhe studentët të tjera me fëmijë apo jo? Ju të treja jeni këtu me ne, kështu që na tregoni pak për emocionet. Sfida në fakt nisi që kur u mora vesh isha shtatzan dhe isha në fillim të masterit, në të ciklit masterit. Dega që Dega e Gjule Tërsi. Sindonia dhe Gjule Tërsi. Ishte një miks emociones të cilat kur anaj derdhe në jetë, u finalizohen me diçka shumë të bukur. Në fillim ideja ishte nga motra ime e cila u diplomua së bashku me mua. I qepi një kostum. Si që kishim dhe në foto, dhe ja veshëm, anaj duket sikur e pëlqente shumë, dhe e morëm me vete dhe kur pash që kishte plot nënat të tjera që ishin me fëmijët e tyre, vendosa ta merja në skenë, sepse në fillim nuk e dija që do ngjiteshim në skenë me bebet, por kur pash a mund të lejohesh apo jo, a ishte pranueshme apo e lehtësueshme për ju, por që ju vendosët ta merrni me vete. Dhe kur pash të gjitha nënat e tjera që ishim në skenë bashkë me fëmijët e tyre, e mora me vete dhe ishte një emocion shumë i bukur, sepse më ndoj që për gjatë gjithë shtatzanis e kisha me vete në master, e kisha kudo me vete, më pas kur sa po lindi kishim provimet e fundit të diplomimit, dhe ishte periudha postpartum shumë e vështirë, por ja dola. Provime, mësime, lexime, do me të provimet ishin bebi vogël. Fiks kur Anajd nuk ishte bërë akoma 40 ditë, ishte një muajsh. Ishte shumë e vështirë, por një kohë ishte dhe gjeta forcë që t'i kaloja me sukses. Ariola, po për ty, se ke pasur bebin më të vogël aty, besoj. Po, për mua ka qenë, sfida më e madhe ka qenë viti parë, ka qenë djali madh Aristi, ishte 1 vjeç e pak. Po, 1 vjeç e 1 muaj ishte, kur fillova masterin. Dhe gjithë viti ka qenë një sfidë më vete, ishte më punë para dite, shkollë mas dite, Aristi ishte në kopësh, e mante mamim, edhe ka qenë, do me thënë, darkave, do mësoje, do merreshe me bebin, ishte shumë e vështirë. Po që ja dollë mirë. Kur erdhi pastaj edhe ikon. Kur erdhi ikon ishte shumë... Ishte i pa planifikuar, në kuptimin që nuk është se kishim në plan të bëndim shumë shpejt bebin e dytë, aq më tepër që isha akoma me këtë periudhën e shkollës dhe me rrumujt madhe, çdo gjë ishte shumë intensive. Do më thënë, ngella shtatzan në nëntor dhe ishte viti 2, sa po kishte filluar viti 2 i masterit. Dhe ishim pushimet e vitit... Po, Gjule Tërsi edhe unë si Alisa, po. Edhe në dhjetor ishim pushimet e vitit të ri, edhe atëherë marrë vesh edhe që jam shtatzan. Si ishte ai momenti kur ti more vesh që ishe shtatzan, kishe përpara diplomimin, duhet të lexoje shumë? Nuk e di, thash... Okej, po si ishte momenti ndoshta. U trëmbe kishe ato dyshimet e tua për ta shtyrë shkollën, ne femrat jemi shumë forta dhe bëjmë shumë gjëra. Po, e drejtë. Që kemi super fuqi. Por që thjesht mendoja që djali tjetër ishte shumë i vogël, shkolla ishte përpara, do ta mbyll, puna ishte shumë gjëra në mendje, por që në janar kur kthehemi në shkollë, nuk e di po e kuptuan të gjitha gocat, se barku ishte pak më i madh se me të parën. Edhe profesoresha që ka një ndryshim të ty, po jam shtatzan. Dhe pastaj në qershor, korrik, që u mbyll, nuk e di, ka qenë një sfidë shumë e madhe. Një lodhje. Do të flasim pas edhe për vështirësi ku ka po që ditën e diplomimit pastaj mora të 2 me vete. I kishe të 2. I kisha të 2, po, edhe thash edhe nëse nuk do pranonin bebat, ikonin do ta merrja sepse duhet ta kishe si kujtim. Po, ishte fiks në ditën e parë të shkollës të universitetit, do me thënë, të vitit të 2. Ishte në bark, kështu që duhet ta merrja se s'bën edhe... Ka qenë gjithmonë me ty dhe erdhi gjumi të vogël. Dhe gjatë ceremonisë, profesoresha që ishin lart na dhan 2 shenjë falënderimi, një për mua, një për djalin. Që nga pas ta marrë dhe ai një certifikat që nuk të mosh. Duke qenë se ishte gjatë gjithë rrugtimit, edhe në bark, edhe kur u diplomuam. Edhe Marinela ka qenë me 2 fëmijët e saj. Po ndërkohë ti je për deg tjetër, je diplomuar për shkenca kompjuterike. Degë Fakultetit të Teknologjisë. Unë në fakt mbarova bachelorin në vitin 2018 dhe më pas në 2019 lindja gocën.
u shkëputa nga mastri, duke qenë se në periudhën e bachelorit ishte ishte në 3 vite shumë të vështira, duke qenë se kur bën njëkohësisht dhe punë dhe shkollën, është pak sa më vështirë, është lodhe më shumë psikologjike. Punë, shkollë, ti je nën, të treja paralelisht, po, si kanë funksionuar u shkëputa me të drejtën nga puna, në momentin që linda gocën u shkëputa, duke qenë se duhet përkushtohesha 24 orë mbas kësaj, dhe mbas 2 vitesh erdhi në jetë dhe çuni, duke qenë se unë mbarova dhe bachelorin e nuk isha ndërmend fakt të vazhdoja mastrin për momentin, doja pak pushim. Doja të përkushtohesha fiks të 2 fëmijëve të mi dhe pastaj mbasi bëri çuni 3 vjeç, goca bëri 5, thash okay, më dhe se tash është momenti të vazhdoj dhe mastrin. Kisha dhe dëshirën shumë për ta vazhduar mastrin, ndjeja një mangësinë vetë, thoja okay, unë bëra bachelorin, bëra 2 fëmijë, i rrita, tani çfarë do bëj? Nuk ndjesha akoma gati për tregun e punës, tash do vazhdoj mastrin, sepse sado mastri është më shumë praktik, të ndihmon të jep më shumë hapësirë, të ndihmon shumë në lidhje me shkollën edhe vazhdova mastrin. Ju keni bërë masterin akademik, keni bërë masterin e jetës dhe keni rritur fëmijët, paralelisht, më tregoni pak si e pritën të tjerët, kolegët tuaj, miqt ata të pranishëm në ceremoni, kur ju panë me fëmijët në krah në ditën më të bukur, të plotësimit të asaj ëndre për të gjithë. Ishte shtesë duar tokitesh, në degën tënde kishte edhe studente të tjera me fëmijë në krah. Ishin edhe 2 shoqet e mia që ishin me fëmijë, po unë kisha marrë gocën me vete dhe kisha vendosur që do hypja bashkë me gocën, do kaloja aty. Po atë në fakt të klasës time nuk e dinin në fakt që unë isha me fëmijë, duke qenë se mastri është pjesë që çdo njeri është individual, nuk është se ke shumë shoqëri, dikush ikën, dikush vjen, është zgjedhje. E mësuan aty që ti Po, ishe... kur mora gocën aty, po, ti pas ke një vajzë, po, i thash unë. Do të pritesh e kjo dita, nuk ishte shumë komunikim do shta. Jo, nuk isha vetë që ke tërhequr, nuk doja shumë të flisja, se normalisht mastri që nuk njifesh me ato që je aty, plus unë isha 5 vite gati më vonë, nuk e vazhdova direkt, nuk ishin ato miq të mi që kam pasur në bachelor, ishin komplet njerëz të tjerë. Edhe kur mora të gocën, ato filluan, pas ke një gocë ti mashallah, i thoshin kësaj, do na mësosh neve numrat? Jo, thosh dhe goca se jo e keni bërë shkollën, e keni mbaruar. Po ishte një emocion shumë i veçantë, sigurisht se. Vajza si ka emrin? Ambra Muqa. Ambra, ti si e përjetove atë ditë, si u ndjeve atë ditë që u diplomua mami? Mirë? Të pëlqeu shumë? Ti kur mëson mami i bëje zhurmë, ishe ti ajo vajza që e ndihmoje mamin, rije qetë, luaje që ajo të mësonte? E ke ndihmuar? Jo. Nuk e ke ndihmuar. Ja, kjo është një vajzë shumë e mbarë, dhe në fakt është gjë e mirë kur fëmia është i mbarë, sepse të ndihmon. Se mund t'ja lësh vjerës, mund t'ja lësh burrit, ndërkohë që ti ke për të mësuar, po të dy kam fëmijë shumë të mbarë dhe kjo gjë është një ndihmë plus. Sepse ke edhe mundësi të... Më tregoni pak tani se e përmendi pak edhe Marinela, Vjera, Buri, sa ju kanë ndihmuar bashkëshortët në rrugtimin tuaj qeshje, buzëqeshje. Sa ju kanë ndihmuar bashkëshortët në rrugtimin tuaj? Shumë. Në studimet tuaja. Më tregoni pak nga ato ditët më të ngarkuar kur keni pasur probleme, po, provime, probleme, punë shtëpie, ngarkesa, fëmijë të cilët her pas here jo virozat, jo përkushtimi që u duhet, netët pa gjumë. Si keni përballuar ato ngarkesa dhe mbi të gjitha të merrni dhe rezultate të mira? Unë kam një histori pak sa të veçantë. Në fakt, sa po linda djalin, bashkëshorti tim ju deshte shkëpute nga ne, dhe nuk e kishim pranë. Do me thënë, shumicën e kohës, unë isha të prindrit e mi. Danaj dështë shumë i lidhur me familjen time, me motrën, me mamin, me babin. Është rritur ati deri 6 muaj dhe normalisht që i do shumë. Këtu dua t'i falenderoj dhe t'i përshëndes dhe t'i them që i dua shumë. Dhe përpos kësaj, kur bashkëshorti im kthehet, do me thënë, vinte gjatë fundjavave, por nuk ishte me ne, gjatë javës. Ishte shumë e vështirë për mua, kalova një postpartum shumë të vështirë, vetëm për faktin se dija sa i po largohej. Ne ishim shumë të lidhur bashkë. Ishe përballë frikës, si do të arrisë fëmijën, jam vetëm, aq më tepër që në këto momente shumë e madhe për mua. Absolutisht. Ne përpara se të vinte anajt në jetë, punët e shtëpisë i bënim gjithmonë bashkë, gatuanim bashkë, dilnim bashkë, udhëtonim shumë shpesh dhe ishte një ndryshim shumë i madh. Dhe përjetova shumë keq. Si kalove atë periudhë postpartum? Kërkove ndihmë psikologjike? Më kanë ndihmuar shumë mami, familja, të dalur shëtitje me djalin, kam dalë shumë shpesh, e nxirra në mëngjes, shëtitje me karrocë, nxirja pas diteve.
Ke patur momente kur doje të dorëzoheshe, të tërhiqeshe nga shkolla, e thoje të risir djali nuk mundem ta vazhdoj provimet dita për ditë. Dëshira për ta mbaruar sa më shpejt shkollën dhe për të qenë pjesë e arsimit shqiptare mësimdhënies ka qenë paqe e madhe sa të rris djalin tim të shëndetshëm dhe e kam pasur shumë dëshirë që ta mbaroj sa më shpejt dhe të filloj punë mësuese. Kjo ka qenë një nga ëndrat e mia më të mëdha përpos gazetarisë. Si zgjodhe këtë deg? Nuk e di, ishte shumë spontane. Kisha të dyja shumë edhe bashkëshorti më fakt më thot shumë shpesh që ti doje të bëje gazetare, se ne njihemi prej shumë kohësh, jemi ende... Ku jeni njohur me bashkëshortin? Jemi njohur që në gjimnaz. Në shoqëri përbashkët, që në vit parë gjimnaz, tani jemi unë 24, ai 25. Tani, një studente e cila ka njësur shkollën në ëndrrën e saj për ta plotësuar, sigurisht që me degoj që ke mbaruar mund të bësh shumë mirë edhe gazetare në një të ardhme, ku i dihet. Merr vesh që është Tazan. Si e pritët ju të dy? Po shkolla, po familja si reagoi? Kishte atë frikën që frika më e madhe ishte e imja, sepse bashkëshorti e dëshironte shumë një fëmijë, ndërsa unë kisha shumë frikë. Më dukte shumë shpejt, më dukej sikur çdo gjë tjetër do ngelej pas dore, por që në të vërtetë ja dola dhe ja dola mirë dhe tani që djali rritet e shikoj që çdo gjë Edhe ai reagon ka rigimet e veta. Çdo gjë bëhet pak më e lehtë. Edhe familja reagoi në fillim pak çuditshëm, pak ishte me shumë siklet edhe nga ana ime, po me një dëshirë, pritëm me një dëshirë shumë të madhe dhe me një dashuri shumë të madhe. Tani në këtë moshë Në këtë moshë jemi të dy gjatë gjithë ditës. Tani bashkëshorti është kthyer një bashkë dhe jemi bashkë, më ndihmon për çdo gjë. Përjetuar bashkë atë ditën e ceremonisë. Po, është mbështetje shumë e madhe dhe bashkëshorti për mua. Sa fëmijë do bësh? Për momentin unë kisha një periudhë shumë intensive. Shkolla, jeta vetë. Edhe nga psikologjike dhe nga ajo fizike, por nuk e di, nuk e kam në planet e mia të afërta një fëmijë të dytë. Rëmbër në qikë më të. Po kur e ka kaluar këtë sfidë kaq me sukses pra dhe të mësuarit edhe, se dihet volumi që ka edhe dega patjetër për të lexuar edhe për të ndëgjuar me orë të tëra zgjuar për të arritur aty ku duhet, sigurisht është një lodhje dhe një sfidë me veten, por që ja, kjo është forca e femrës. Mire tha dhe Ariola. Eksperienca jote kush të ka ndihmuar? Mami, Vjera, bashkëshorti, sa e ke ndier praninë dhe mbështetjen e tij përgjithsisht? Po mami im ka qenë forca më e madhe që ka mbajt djalin e madh, që dhe burri patjetër mbas diteve. Në kohën kur vazhdova shkollën, unë bëja 2 punë. Paradite puno... 2 punë? Po. Edhe asnjë nuk e beson. Punoj tek shërbim klientit tek Osheja dhe mbas dite kam një studion time estetike. Super. Dhe gjithmonë, do me thënë edhe kur e mbarova shkollën, falenderimi ishte edhe për klientët, sepse gjithmonë prisnin mbas diteve. Ka qenë, nuk e di, një sfidë shumë e madhe që kush më takonte thënë si po ja del, si po ja bën. Zgjohesha në mëngjes, ora 6, merja çunin, e merja në gjumë, e çoja te çerdhja dhe pastaj ikjam punë. Ikjam punë, fat që shefja punës bëm një farë marrëveshje midis njëri tjetrit, që pranuan që unë të bëja 1 orë më shumë gjatë javës dhe të shtunën ta bëja pushim, sepse të shtunave ne kishim shkollën paradite. Edhe ikja te puna në orën 8, mbaroja punën në orën 3, nisesha 3:20 fillon të mësimi, unë merja lejë dhe ke shkolla që të vija në 3:05, 3:10. Mbaroja shkollën në orën 5 ose në orën 8, varet kur mbaronim. Ndërkohë i madhi kishte marrë bashkëshorti nga kopshi, e çonte te mamim dhe vazhdonte punën, ose merrte në shtëpi qoftë ishte pushim edhe rrinin bashkë. Unë mbaroja shkollën, shkoja te puna ime, se nuk mund ta mbyllja. Dhe kështu ka qenë, domethënë, gjithë viti i parë. Pastaj viti i dytë kur marr vesh jam shtatzan, ka qenë një kaos në mendime. Edhe nuk shumë herë thoja ç'mu der shkolla, pse e vazhdova. Dita më e vështirë ka qenë kur më merr edukatorja, që dua ta përshëndes shumë në Nagerën, Aristi e kujton akoma, më merr dhe kishim provim, edhe
E shikoja te ora që ishte edukatorja dhe ato nuk marrin kurrë në telefon, aq më tepër në orar pune. Në ato momente të krijon ato. Edhe po i them profesoreshës të lutem, i thash, unë duhet hap telefonin sepse po më merr edukatorja djalit. Dhe më merr dhe më thot, shiko, thot se çuni ka temperaturë edhe është shumë i kputur. Ka vjell 3 herë, nuk e di, ajo ka qenë dita më e vështirë që këti isha shtatzan. I kisha provim, aji ati ishte shumë keq dhe mbas asaj dite e shtruam në spital, edhe ka qenë dita, nuk e di, do me thënë aty thoja për qa mo dhe shkolla, ama provimi nuk duhet a leja se i bie të ngelja për në korrik për sezon. Tjetër sfidë hapje. Dhe i them, unë duhet flas pa tjetër pak në telefon, dhe aty pastaj marr mamin, marr burrin, marr nuk e di, vllajin tim, gjithë duke thënë, shkoni te kopshi merrni çunen. Edhe më mbaj telefonin si për bankës dhe thash nuk po preka si gjë, se ishte dhe kjo ideja se tani ishte po, pa tjetër. Edhe telefonin si për bankës, në WhatsApp vetëm të këto 3 biseda, derisa e pashe e morën, edhe mbarova provimin, nuk e di si e kam bërë, edhe ika. Pastaj, aty ishte hera parë që thash është një gjë që nuk mbahet ka shumë ngarkesë. Sepse ti zgjodhe të bësh vetë 2 punë, ishte nevoja familjare jo, për të bërë 2 punë? ishte pasion, ishte pasion. Thjesht, mbas ju martova, nuk isha që bëja, punoja në një peak exchange edhe më pëlqente shumë. Edhe vazhdova bëra këto kurset, edhe në një është ajo e manifeston atë gjën që ti donë. Edhe i kisha gjërat në shtëpi, edhe vazhdoja bëja vetës time thonjë të kështu. Edhe një të arme hapa studion. Edhe po, kur e hap dhe keme pasion, nuk lodhesh asnjëherë. Unë mbaroja edhe në 8 dhe 9 darkës edhe nuk lodhesha. Keme pasion, nuk të lodhës asnjëherë. Nuk lodhë asnjëherë. Kështu që ajo mendoj që ka bërë që gjen dhe forcë. Pastaj shkoja në shtëpi, herë gjeja çunin në gjumë, e zgjoja që trija pak më atë. E kisha shumë problem, do më thënë të doja që dhe... Sepse dita jote ka qenë para dite punë, bas dite punë dhe nuk ishike do të fëmijët. Kush merreshe më shumë me to? Përveç djalit madh që është në kopësh, me djalin e vogël? Jo, djali vogël lindi në gusht. Po, tani në ishte në shtator, kështu që ka qenë në bar, ka qenë në rregull. E kishe me vete gjithmonë? E kisha me vete kudo. I madhi ishte vetëm më shumë, do më thënë, mami me ka mbajtur. Por, në këto 2 muaj, që gjithsesi ka qenë përsëri sfidues. Tani në këto 2 muaj, pa tjetër, jemi me lej lindje, edhe studio nuk e kam hapur, kështu që jemi pushim. Po mirë pa ko për vete, po që në periudhën korrik dhe gusht, djali madh ishte pushim të kopshi, edhe gushti ka qenë po aq sfidues, po aq edhe i bukur të 2 shtëpi. I madhi u mësua me ardhje në jetë të vllajt. Do me thënë si e shikonte të... Më thuaj pak, a është bërë pak xhelos kur vjen fëmija i dytë në familje? Jo, si ke punuar ti me të? Mendoj që kemi punuar jashtë mase shumë me Aristin dhe ai është fëmijë shumë i mbar, është fëmijë shumë i dashur, edhe çdo mëngjes vjen e puth, vllai po ikit e kopshi, mos u mërzit se do vi prap vllai pastaj. Është jashtë mase shumë i dashur dhe nuk ka bërë akoma skena xhelozie që ta kapi fort, apo nuk e di, e vetmja gjë është që do në ta puthi shumë. Edhe puth fort dhe i thot të mbyta. Kjo është e vetmja gjë, do me thënë. Një vajzë si ti, me ti jesh nënë e 2 fëmijëve, të bësh 2 punë, ti jesh bashkëshorte, ti jesh zonjë shtëpie, edhe ti arish të gjitha këtyre, bravo. Prandaj them që ne nënat kemi superfuqi, jemi shumë... Ju lumt të trejave, sepse me forcën që është e brëndshme dhe që është kaq e fuqishme, sa vetëm Zoti e di se sa fuqi na jep për të përballuar. Edhe thua, o zot shqyr për shtrihem, dhe kur zgjohesh thua, dhe kur zgjohesh, thua shqyr u gdhit, vazhdoj dita se nata është nuk e di. Sidomos kur qohet 100 herë, jo i raquqi, jo do pi, jo do bëj, kështu që vazhdoj dita, vazhdoj rutina. Ajo është më... Përveç forcës tënde, të jashtëzakonshme dhe dëshirës, sepse duhet të kesh një forcë të madhe, mendore, fizike, psikologjike, emocionale, menaxhim emocionesh, të gjitha bashkë. Po se ka dhe ne që qanë aty edhe nuk shef njëri edhe thu, o zot, po tani që do bëj, si doja bëj, apo nuk e di, po që këto harrohen shpejt. Të kanë dhënë forcë. Po, harrohen. Bebi në bark, fëmija që ke aty. Roli i bashkëshortit në krah. Më trego pak ka qenë shumë suportues në gjitha aspektet. Ndryshe nga Alisa, neve në gjimnazi jemi lidhur, po kemi qenë klasë parë, shok klase. Po,
që në klasë të parë. Po, që në klasë të parë. Pas keni një jetë, jeni rritur bashkë. Edhe nga klasa parë deri në klasë, gjithë filloren kemi qenë bashkë, pastaj jemi ndarë, kemi shkuar në 2 shkolla paralele në Durrës, dhe pastaj në gjimnaz jemi rikthyer po në të njëjtin gjimnaz. Aty u njohëm, por që kishim harruar që ishim në një klasë. Bashkëshorti gjen disa foto nga festa betare, që jemi dorë për dorë. Edhe jemi shumë shok. Në kuptimin që nuk është se është marrëdhënia burr dhe gru, dhe gruaja do i bëj gjitha, burri është burr edhe nuk do bëj asgjë. Ne jemi shumë shok. Edhe ai gatuan, ai merret me fëmijët, ai bën këto punët që ndoshta për shumë burra të gjitha quhen të vështira, po jo se nuk di të gjitha. Jo, asnjë nuk di të bëj, Mendoj që duke i bërë neve të gjitha, thënë se je ti dhe e bën ti. Nuk është se nuk din të bëjnë. Por që patjetër dua ta falenderoj, tani për shembull është ndihmë shumë e madhe me djalin e madh, se merret shumë, e nxjerr shëtitje, vjen në darkë mazdite, lozin, janë gjithkohës shumë të lidhur bashkë. Por që është ndihmë shumë e madhe, si për punët e shtëpisë, apo nuk është nga ato burra që e do drekën gati, do t'ja shtrosh, t'ja ngresh, jo. Edhe nëse unë s'kam bërë diçka, ai e bën vetë shpejt e shpejt, ndonjëherë kur e shikoj që edhe unë jam shumë, gjithkohës jam shumë e ngarkuar, por që bën ai dhe vjen na i sjell edhe neve ose e shtron drekën, kështu që janë, mendoj që është fat të kesh bashkëshort supportues që edhe të kanë ndihmuar për të shtyrë, për të vazhduar shkollën, se mund të ishte edhe e kundërta që tani që ke 2 fëmijë, lëre vazhdo më vonë, se kanë ndodhur raste të tilla, për ta ndërprer ngel në hije për shumë kohë, sepse vitet kalojnë shumë shpejt. Absolutisht. Ai gjithmonë thotë, un kam frikë nga ty, thotë se ti zgjohesh mëngjes edhe kush e di çfarë thua, sot do bëj këtë. Mendon diçka tjetër. Kush e di nesër çfarë do bësh, ku do shkosh, çfarë do fillosh. Çfarë planesh ke për më vonë? Për më vonë. Do bëjmë dhe një gocë. Do bëjmë dhe një fëmijë të tretë, pas 2 çunave. Pas 2 çunave ose s'ka gjë, 3 çuna dhe një gocë, me kismet. Kemi mirë. Mirë ka bashkëshorti. Por që për momentin kemi zënë ato comfort zone dhe jemi pak qetësi. Po shijoni pak të, pas asaj furtunës së madhe, jemi në qetësi. Unë jam shtëpi gjithkohës me dvoglin, i madhi është në Kopësh, dalim shëtitje, kthehemi, do me thënë jemi në këtë fazën e qetësisë për momentin. Pjesa e gjyshërve, Vjera, për shumë mamaja, të ndihmon për fëmijën? Po, por për momentin unë, duke qenë se jam vetë, është ajo pjesa që s'do t'ja lesh njeriu, dhe do ta vazhdoj për vete, edhe shqyr që je pushim dhe po merresh vetëm me këtë se është lodhje, por që është lodhje që merr kënaqësi. Edhe mami im është gati që ta mbaj dhe unë të dal në punë, unë s'jam gati. Vjera është në punë, ajo vjen mbas diteve që na takon edhe shikon ose shkojmë ne. Kështu që s'ka kënaqësi më të madhe, mendoj, se është një tamam një burim frymëzimi, një bisedë frymëzuese, kjo gjithë historia që ti tregove. Për të frymëzuar këdo që e shef ardhjen e madhe nga çfarë do lloj gjë që mund të arrijë njeriu në jetë. Mund të arrish diplomat, mund të arrish çdo sukses, por fëmia që ka një nënë e denjshme, se po i vjen gjumi të voglit. Ka gjë shumë e madhe. Çfarë mesazhesh keni për çdo vajzë që është duke na ndjekur tani dhe është në pozicionin tuaj të fillimit, atë kur ka marrë vesh se mund të jetë shtatzan dhe çdo gjë ndoshta e ka penguar, e ka tërhequr për të vazhduar ëndrrën përpara? Unë këshilla që u mërzitet? Hajde pak tek unë, e lë mamin që të japi një mesazh të bukur dhe e shohim pak veten aty. Ja, ku e kemi aty. Mere. Këtu brenda kemi asnjë gjë, por ne do lozim me ngjyrat. Unë mendoj që të jesh femër është diçka shumë e bukur, shumë sfiduese, por shumë e bukur. Të gjitha punët që ne kemi dhe na mblidhen ndonjëherë aq forca, ne nuk dimë çfarë të bëjmë më përpara. Kur vjen bebi në jetë, duhet i lëm pak pas dore. Do me thënë, duhet përkushtohemi shumë. Unë mendoj që nuk është kot ai studimi fundit që ka dalë që një bebe ka nevojë për figurat ashimit është nëna. Ka nevojë më shumë për nënën, më shumë se për çdo gjë tjetër. Ndoshta nuk i kemi mundësitë që deri 3 vjeç ti mbajmë fort pas vetes, por të paktën deri 1 gjysmë, 2,
Mendoj që duhet jemi shumë pranë bebit tonë, për t'i dhënë gjithë dashurinë, gjithë përkujdesjen, që unë mendoj që askush tjetër nuk e jep më mirë se sa vetë nëna. Ajo që edhe unë si Ariola kam patur një periudhë shumë intensive shtatzanie, do me thënë, mua pedagogët më thonin që shkon në shtëpi se po mos po na lind këtu. Ke qenë deri në muajin e 9, sa ka ardhur në mësim deri në ditën që ka lind ndoshta? Deri në muajin e 9, do me thënë kam qenë aty. Do me thënë barku ke goja si topolar vinte po dhe nuk e zënte edhe banka. Kam patur një dhimbje shumë të tmerrshme këmbës, në kapi. Dhe nuk u dorëzove, po do t'i ndiqe të gjitha leksionet. Punën e kisha 20 minuta larg me makinë, zgjohesha që në 5 dhe shkoja në punë 8 orë, më pas shkoja ndiqja dhe leksionin pas dite. Pastaj ditën e diel që ishte ajo pushimi nga puna, shkoja sërish në universitet dhe mendoj që në shtatzani kjo të bën mirë, të bën sepse ti je aktive në shtatzani është mirë, por ky mesazh që po ja bër gjitha nënat që të jenë sa më pranë fëmijës së tyre kur ato janë shumë të vegjël, është shumë i rëndësishëm. Kujdesuni sa më shumë për bebet tuaja, mbajini sa më shumë pranë. Dhe mbi të gjitha, kujdesuni dhe për veten. Kujdesuni dhe për veten, sepse ne shpesh harrojmë përditshmëria jonë shumë, dalim shumë shpesh, nuk vishemi si sot, ose nuk i rregullojmë shpesh flokët, rëndësi ka që bebit jetë mirë, por është shumë rëndësishme të kujdesemi për veten, të ushqehemi mirë, sepse kemi një bebe që ushqehet me gjithë natën dhe na merr shumë energji nga trupi. Është të muaj djali dhe ke akoma energji, apo jo? Zgjohet shumë shpesh natën, është shumë strapacuese. Kjo periudha tani është bërë shumë i lidhur me gjirin, më përpara nuk ka qenë, flinte më qetë, por tani është bërë shumë e lodhshme. Kur ke ndërmend që ta shkëputësh? Do ta mbash një vit e pak? Besoj se një vit e pak, po është e ndjej shumë emocionale këtë pjesën kur duhet t'ja shkëpus. Them, o Zot, shpresoj që ti mërzitet vetë nga pak, të lidhet më shumë me ushqimin dhe jo ta shkëpus me zorë. Ndërkohë është dhe me ushqim djali, apo jo? Po, është dhe me ushqim. Ka ushqime që i shijon, ka ushqime që... Gjithmonë kur flitet për të, është një reagim. Sepse unë i flas shumë, i jap shumë vëmendje. Edhe kur çdo proces të tij ti e komenton. Po, ja komentoj, i flas shumë. Bukur. Mesazhi Marinelës? Në fakt, edhe unë njësoj si goca që floli tashi, është shumë rëndësishme që në momentet e para të ardhes fëmijës ne të jemi sa më pranë atyre. Okej, karriera pret, edhe shkolla pret po ashtu. Kështu që mendoj që në momentet që fëmia të vjen në jetë, e gjithë koha duhet të jetë i përkushtuar fëmijës, sepse ai ka nevojë për ne. Nëna është ajo figura kryesore që fëmia e ndjen edhe pa e parë. Kështu që ky do ishte mesazhi im, edhe për shkollën pastaj sigurisht, të jepni të kohë vetes, nuk është e nevojshme që okay, mbarova bachelorin, do vazhdoj direkt masterin. Mendoj që duhet pa kohë ta kuptosh edhe veten se ku do të arrish, çfarë dëshiron të bësh. Edhe ti jesh më i qartë në vendimet e tua, që në momentin që të vazhdosh masterin, mos ta vazhdosh vetëm që okay, po e mbyll, por të shkosh aty me dëshirë, me motiv edhe ta mbyllësh më nota të mira dhe ti jesh qetë me jetën tënde. Si mendon për të ardhmen, për punën dhe degën që ke drejtën aktualisht? Dega ime është një degë shumë e mirë, se është dega e teknologjisë. Por unë tashmë të 2 fëmijët i kam në moshë të rritur, besoj se janë atë moshën që mund t'i lë edhe veçmas. Janë më pak të pavarur, po, janë më pak të pavarur, sepse kanë qenë më të vegjël edhe duke qenë se janë përkushtuar, u bën 6 vite që unë nuk jam në punë, thënë drejtën, janë përkushtuar vajzës, janë përkushtuar dhe çunët, kam dashur të shijoj në maksimum, sepse është një moshë që nuk kthehet më. Këta nuk bëhen më fëmijë. Unë mund të gjej një punë më vonë, por fëmijët nuk kthehen më bebe dhe kam thënë okay, do i sakrifikoj këto 6 vite të jetës time dhe di që do e shijoj, do kem përmbushur, nuk do kesh peng. Nuk do kem peng që nëse pasi të them okay, nuk kalova dot kohë me fëmijët e mi, punën do ta gjej normalisht, njëri ku ka dëshirë për punë, edhe arrin një jetë, kështu që okay, kam thënë. Ju uroj shumë suksese. Faleminderit. Ishte shumë i bukur dhe frymëzuese biseda me juve dhe ju uroj më të mirat. Shëndet në familje me fëmijët tuaja dhe shumë suksese në çdo projekt që do të keni. Patjetër dhe për fëmijët dhe për ne gjithashtu, duke patur edhe të ftuarin më të vogël në të gjithë sezonet e Rrezë Dielli, siç është ikon. Faleminderit, kalofshi bukur. Mirë se erdhët, ju përshëndes rubrika Bëje Vet për të sjell maska natyrale për fytyrën dhe flokët nga Stella. Mirë se erdhët, Stella. Mirë se ju gjeta. Si që jemi këtu. Si gjithmonë një kënaqësi. Është një
Një recetë sot që më pëlqen shumë, se do ta përdorim edhe ne, me kube akulli, po kube jo të zakonshme, kube të shëndetshme. Jo kub ujë, por ka disa gjëra kështu, përzjeri, element shumë interesant, do thoja unë. Edhe kjo mask shërben shumë për ushqimin që është kryesorja të lëkurës, por dhe për atë zbardhjen. Sepse na iku ajo periudha verës, nuk e duam atë nxirjen e diellit, duam atë lëkurën e shëndetshme. Është një prej kubeve ose një prej recetave që përdor dhe një prej influencueseve më virale, që është e orientuar drejt le themi përdorimit natyral të çdo gjë në fytyrën e saj, Victoria Benitez. Dhe ajo është një ndjekse shumë e mirë e këtyre traditave holistike për përdorimin çdo gjë të natyrës dhe çdo gjë organike në fytyrën dhe në trupin e saj. Dhe duket si shkëlqen, sa e lumtur është kur jep ato rezultatet që dalin pas këtyre maskave, kështu që ato që ndjen dhe ka provuar e transmeton dhe të tjerët, kështu që dhe ne prandaj mundohemi që disat na marrin e maska, disat marrim neve. E të mendosh, ajo është një vajzë e bukur, kur del çdo mëngjesi im është shkymer te kavanozën e mjaltit, 2 thelpinj të mëdhenj hudhër, i lyente aty dhe i konsumonte. Pastaj vazhdonte me qepun e buqe me mjalt. Që e hante si mollë. Kjo vajzë e bukur kaq. Nice, vazhdojmë këto kube, çfarë kanë në përbërje? Atëherë, mos të vonojmë, na duhet oriz i bardh, ujë, mjalt, kokos dhe qumësh kokosi dhe mos të harojmë lëngun e trëndafilit. Pra, atë ujin që lëshon trëndafili, kemi lënë një trëndafil të thatë që ka një aromë. Po, këtu mban roza kanina të shkëlqyer. Ka lëshuar ngjyrën e vet. Atëherë, mos të humbasim koniki, marrim orizin dhe duhet marrim 2-3 lugë oriz, i hedhim në një tenxhere dhe gjysëm. Ose se sasit barabarta? Ose, jo, do raporti 1:3, më shumë ujë dhe më pak oriz. Atëherë, do hedhim 3 lugë oriz dhe hedhim 6 lugë ujë. I vendosim në tenxhere, ne për efekt kohë e kemi zjerë. Duhet ta vendosim në zjarr të fortë dhe do ta shohim. Zakonisht orizi e thith shumë ujin, kështu që duhet të jemi të vëmendshëm që ta shtojmë her pas here që mos na thahet. Kështu siç e kemi tani, që ky ka zjerë, ne do ta vendosim në blender. Blenderin unë postojmë, se kemi këtu. Dhe duhet ta kalojmë në blender që të jetë një masë unifikuar e një trajshme, një masë homogene. Që ta bashkojmë me produktet e tjera. Pra, këto kuba do të përdoren sigurisht për të pastruar fytyrën, për ta ushqyer, që vuajnë nga një llap kafe, për pigmentizimi fytyrës, pigmentimi i saj, dhe shkëlqimin që jep përmes mjaltit të përdorur, kokosit gjithashtu, orizit që ka ato vetrinë zbardhuese. Bëri pak zhurmë, por duhet na dalë derisa të grihet të plotësojmë atë. Tani kjo është një masë ujë. Po. Kështu siç e kemi. Fillojmë përzierjen tonë për të krijuar këto kubet e akullit. Po. Atëherë do marrim lëngun që përftuam, të orizit, do hedhim 3 lugë nga lëngu i orizit. Do hedhim 1 lugë mjalt, atëherë po marr 1 lugë tjetër për kokosin. Po e përdorim këto sasi për një, le themi, pjesë të vogël të... Po, jo të gjithën. Masave të kubeve që kemi në dispozicion. Odhëm dhe 1 lugë edhe për efekt kokosi dhe do hedhim 1 lugë qumësh kokosi. Të gjitha këto janë kështu të bardha, natyrale, të vjen që të lyesh direkt tani, pa mbaruar maska. I përziej mirë dhe do hedhim dhe lëngun e trëndafilit. Ujin e trëndafilit, kjo është ende pak i ngrohtë, por kjo nuk prish punë. Atëherë, do hedhim 4 lugë të tilla. Edhe nëse bie ndonjë gjë të trëndafili, punë e madhe jep atë bukurinë dhe brumin e duhur. Qa arome? Kokosi, uji të trëndafilit, mjalti. Ja, u kryua kjo mask. Dhe tani kështu si që kemi, do të vendosim në format e akullit.
Kjo do dalë dhe me bukur me gjethet e trëndafilit, tani. Gjethet e trëndafilit, plus pjesa e kokosit, ne do të përgatisim mas tjetër më vonë, për të treguar si shembull, edhe për efekt kohe, për të treguar si shembull. Ja, pra, do të vendoset. Kjo do ishte shumë bukur ta kishim bërë pak më para, edhe ta kishim atë kubillin e akullit, se vërtet del një gjë shumë kështu si magjike, edhe ke parasysh që janë ato sapunet natyral tani që janë jo me ulli, me gjërat me kështu produkte të ndryshme, edhe i kanë këto gjethet. Edhe kjo maska duket fiks, sikur e kemi blerë me ato. Si do ta përdorim tani këtë kup? Atëherë, këtë do ta përdorim, ajo do të përdorim 2 herë në ditë, nuk ka problem fare, ose sa herë të duam ne, sepse nuk ka asnjë gjë që mund të na shkaktoj diçka që na iriton lëkurën. Po zakonisht është mirë para make-upit në mëngjes, para se të bëhemi gati pak të sytë, fytyra, ajo ushqe, nuk ka nevojë të shplahet për mua, por që kush e ka bezdi atë mjaltin, edhe mund të shplaj lëkurën. Nuk është se ndihet në lëkurë dhe të thuash që po më bezdis, kurse në darkë pastaj nuk do të sugjeroja që të shplaj. Kështu që ta lyejmë këtë, ta përthith lëkura dhe në mëngjes vërtet do kemi një fytyrë kështu të buzëqeshur. Edhe elastike të ushqyer dhe dualisht duke përdorur her pas here, ndjejmë edhe atë zbehjen e njollave, duke patur parasysh elementet që ka brenda një kubi. Pra jo thjesht ujë, por ujë i pasuruar me këto elementë që ne tham. Mendoj që ishte shumë e thjeshtë, jam e sigurt që zonjat në shtëpi do ta përgatisin, edhe nëse kanë pyetje, si gjithmonë të na shkruajnë. Kjo ishte pra receta e sotme në Bëje Vet, kube akulli për zbardhjen e njollave të fytyrës dhe ushqyerjen e saj përmes edhe njëherë orizit, mjaltit, ujit të trëndafilit, qumshit të kokosit dhe krokosit, kremit të kokosit. Edhe lëngu në orizit, i cili duhet jetë zjerë dhe dihet maskat e famshme koreane me oriz. Faleminderit Stella, ditë të mbar, faleminderit shumë për këshillën dhe për sugjerimin e sotëm. Ne do të përshëndetemi së bashku edhe do t'ju urojmë një ditë të bukur nga Reze Dielli.